Normalisht e ke. Unë për asnjë moment, unë për asnjë moment nuk e kam ofendu dikon këtu, për pjesën e ofendimit që e ke marrë për punën e Brekinës, më vjen keq shumë, më fal, se unë i kam thonë edhe Brekinës, më fal, se nuk e kam bo me asi tendencë unë me bo kësi lloj krahasimeve të flliqta. Unë shpesh herë përdorin një sen kur nuk është i vërtet, të më kup që ke vërtet baba e mo kinez. Apo din qysh. Edhe e bëj Nëse se rum. pa teflik këtë farë muhabeti, apo din qysh. Edhe ku marr shembull, do më thonë o konë kështu shumë e rastësishme këtë farë muhabeti, se e përket pjesës, që unë nuk kam mas pari xhelozin mes juve kurrë, nuk ka shansa Tash i ke xhelozi, valla. absolut. Jo, kështu janë të dal, janë të dal me një pjesë. Edhe Gimbo o kon gjatë gjithë kohës mbështetës edhe përkras për lidhjen e juaj, edhe do jetë deri në ditën e fundit. Gimbo pak nacit e veta, me mendimet e tina, Gimbo ti tregon. Gimbo nuk ka mujt me fol një sen, mas pari pse, se që aty në tavolinë, o kon Shëndriti aty, o kon ajo që o dal, Egia, që apo sa Egi, po edhe kush ke? A ke edhe dikush ajo? Kur folëm për Mëngjes. Te pas gja. Se më merr, mund të ketë qenë ajo bjondja. Ndoshta edhe bjondja kom po. Ndoshta. Kaq, Edhe unë ma, tash hatrimet, Se më merr. hatrimet që i kam unë në mes ndaj kujna, unë nuk du me ditë kërkush në shtëpi që unë kam hatrime Unë mas atij njeri. T'jap i këshill, si haru me Shëndritin, se Shëndriti këtu mrena kur ka hy, se Linit i ka bë veç mirë. Pastaj ju e dini vetë ç'a bani. Mu më erdh shumë keq. Ju e dini vetë Se ç'a mi bani. disprojmi, u kthy Shëndriti ja buni Selinit Gimbo best friend. Gimbo është i pa Vlla, se është gjë e rëndë, dalësh në prime tash, kthehesh në atë lloj mënyre. Qysh e kom thënë, ta çka thash. kom thënë Shëndritit? Çka kom thënë Shëndritit? Jo më por ai e ka dhe për miqësinë e të dyve. Po në rregull, po çka kom thënë unë Shëndritit për mu prekë? Po jo, ju i keni thënë për aty që po ti e ke pohu, e ke bën, nuk është se e keni sqaruar. Po jo, e ka sqaru ky nga Mateo. Unë e kallzova Për në lojën që prime, kom unë s'po folur. them mund të ketë përdor fjalën e duhur, po me i natë si për robi, kur shef tash që këto dy si del ky flet për këtë, Tri fjalë. unë po ta them, Mos me njas. që kur ka hy, Mos me njas, mashtrus edhe i dhënshëm. dhënshëm se kam gjuhë. Që ku i ke njeri? Dhënshëm se kam gjuhë. Por, Me kënë me kënë kallzu i dhënshëm ndisa. por po ta them. Me kënë kallzu best friend. Unë jam thonë çaj, që u mundu, Ju thumë unë jam shumë, mundu, mos e them asnjë, unë jam s'e kam mundu, thënë ai. unë jam mundu mi bë mirë çti njeri. Jo mi bë mirë, por në ato tamë jam mundu me mojt që është mas miri. Nuk e kum për më përmendë për mi thonë. Po përderisa më thotë ti je mos me njas. Mu, Mu më tha ai që i keni thënë ju mos më njohës. na, ja, s'ka shansë. Unë për ne po them, për mendimin tim, ju e dini vetë, uluni se roni se Shëndriti kur ka ardhur këtu, Selinit i ka bë veç mirë. Edhe unë i kom kallzu Shëndriti, i kom thonë Menimi unë ty ta kom një bërç shumë të madh. I kom thonë po këtu mbrenda nuk muj me ta kthy, muj me ta kthy jashtë. Shëndriti ja kom thonë fytyrë, Shëndriti e din. Edhe unë jam konë shumë mirë Se s'ka njas. lidhje borxhi ose po, ne jashtë. shumë borxh. Dakor, më e kuptoj këtë që thotë, po them ke sqarimi këtu. Se nuk është ai as i keqi, as armiku jam. Po unë e di, Mendimi po unë e di këtë punë. A mu edhe pram, të kaluan nga kuzhina, e, Gimbo djali, mu. Unë i djali jam, apo kupton? Nuk i më djali se shoh ofendim më. Është tendencë, pra. Është pak, a din kështu pak. Mi me ti dhe mund ndalosh, a ku di unë a mos e merr gjithë. Jo, më kaq edhe unë i se ai- thash. Ai ma tha dhe vetë. Edhe unë i thash, është ndriçuni. Po. Ma tha pra. Po mi me mund edhe ndaloni flisni, ai të provokon të shohë ça do përgjigjet Ça do ky fjala. përgjigjet. Po pra, me dhe me ku jemi, me njëri tjetrin. Po, Kupton? pra në djerë me gjest tim ke fuet, me gjest ky jo. Bëj kafe, bëj kafe sekretare se lej llafet. Shpejt. Bëj kafe sekretare, shpejt. Edhe pastaj ulu me dy brazera që ke aty mbrapa. Me atë Nespresso. dashurumin edhe me atë tjetër që ka filluar me të përndjek. Po e bën videon gati, po sqarohesh. Unë s'e marr vesh si rri me i burr që është dashuruar me gocën 23 vjeçe. Pse s'merresh me mirin ti? Që del aty thotë unë atë e dua. Ha? Me mirë, pse s'merresh? Jo pse s'merresh ti me Po mirë. ti me drejtë. Ti pse s'merresh me Ti mirë? tjetra, Ti je hipokrite. nominim. Po ti hipokrite Ti po ke nominim i këmbë. dashur. Del, Pse nuk del ai merresh me tjetri mirin? thot. Pse nuk Unë atë merresh e me dua, mirin? ti më rri mua aty me veshët nuk poshtë. merresh Unë nuk me mendoj mirin? apet- Mu, apet ajo Jo, ka dashuri nuk për ka këtë. ndjenjë. Burri i Për mu martu. jo. Për mu Burri jo, i nuk martu, ka po ti ndjenjë. hipokrite më, pse s'komenton klipin mu tim? nuk ka ndjenjë. Hipokrite. Del burri i martu, Besoj që thotë unë atë personi e që dua. duhet ta komentoj më shumë Tu këtë qajt, klip është Selin. Duke qajt. Duke Po qajt ti me shi po dole. të tjeke derdh në lot në herë një tënde. E ke derdh në herë në lotën një tënde. Si lotin e pra. E ke derdh në herë një. E paska I paska Ama derdh. në Mateo ke nis duke aktru të betoj. Loj, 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 tha, po qa loj, tha, Po ja pse nga nuk nda nga merresh? krevati, tha, qa fitun, tha, unë atë e dua. Pse nuk merresh me të? Se Pse nuk merresh me të? Ja kam thënë mendimin tim. Si jam Për mua nuk është ndjenjë dashurie. Nuk jam Ti mbase Nuk jam nuk këtë e ke përgjigje. derdh Nuk jam Nuk këtë është. Ciao.